Dëshiroj të falenderoj nga zemra, ata mira të rinj dhe të reja, bura, gra dhe të moshuar të Shqipëris që u bashkuan zgjidhjes, mirë pritën projektin, tezat, idet, çështjet dhe kauzat e saj, dhe u bën antarësia e parë e partisë sonë. Unë dhe të gjithë drejtuesit e lartë të zgjidhjes, ju jemi mirënjohës të gjithë veprimtarëve mendje hapur e besnik që u përfshin vendosmërisht në aksionet tona politike dhe mbushën sallat e takimet e zgjidhjes duke refuzuar me vendosmëri kurbaçin dhe kulaçin e cubave dhe sekserëve të pushtetit. Ne nuk do të harrojmë kur sjelljen primitive të pushtetit ndaj mbështetësve dhe aktivistëve të zgjidhjes në fillimet e saj. Në shumë raste, njerëzit tanë u përndoqën, u pushuan nga puna, u shantazhuan dhe u goditën pa mëshirë. Disa të tjerëve ju ndërprenë karrierat, ju hoqën funksionet e postet që mbanin, ju hodhën në shpinë të gjithë njerëzit e shtetit dhe ju bën dëme të mëdha vetëm e vetëm për shkak të pikpamjeve të tyre politike dhe filozofike. Ne jemi krenar për të gjithë veprimtarët e shquar të zgjidhjes, që nuk u trembën dhe nuk u gjunjëzuan nga presioni dhe dhuna e ririndjes, nuk u zbrapsën, nuk u troqën, nuk u mposhtën, nuk u thyen, por e ruajtën dinjitetin dhe vetvlerësimin dhe ngritën bazat e strukturës son politike në fare pak muaj. Ne gjithashtu, nga lartësia e këtij podiumi, adresojmë vlerësimet më të shkëlqyera të gjithë qytetarve që nuk e kanë humbur shpresën se Shqipëria do të bëhet, që nuk u korruptuan dhe nuk u shitën, të njerëzit e këtij pushteti që blejnë e shesin me para, shpirtrat, votat, mbështetjen, të sotshmen dhe të ardhmen e këtij populli. Këta qytetarë të ndritur e besojnë te ardhmja e ideve dhe kauzave të zgjidhjes. Falë shembullit dhe punës këtyre të fundit, zgjidhja ka antarësuar 20.000 persona nga të gjitha moshat e profesionet, të rinj e të reja nga qyteti e fshati, nga shkollat e mesme dhe të larta, bura, gra e të moshuar, kryesisht në Tiranë, Elbasan, Vlorë, Athinë, Fier, Korçë, Durrës, Shkodër, Lezhë e Gjetkë. Kjo antarësi e parë do të zgjerojë e fuqizojë me shpejtësi të madhe mbështetjen për kauzat tona dhe strukturat e zgjidhjes në të gjithë Shqipërinë dhe në emigracion.